Dafta mu lajmru se e kom një mrekullin shpet, shto hajde. Që duna me nda me ty dhe me gjithë Kosovën. Hajde! O, zot! Ami dy parsy ta shof. Flokt me dredha, syte kaltër, bukuroshe, vajza ime. Edhe kom një sekret, gjdo dit në mëngjes. Dalë në dritare dhe i thëmë, o, zot, falemderit, që më kënë deru me këtë bukuri. Dhe ato që ka du me e zbulu, që ka du me e thonë nga thelësia e shpirtit. E vetë mja vajza, në nësja dëndhim, tishe e bindun. Dhe, po më dhime nanat që nuk kanë vajza. Nuk kanë vajza, nuk kanë asë gjëndë bitukë. Kështu që i inkurajoj ato që lindin, lindni sepse kanë më ju dashë. Edit, besoj që edhe prindet tu janë të lumtur me ty. Por, punisna nga vetja, sa jam unë e lumtur, veç 50% me qenë të tjerat është shumë. Kështu që vajza rrituni, knaqni prind. Knaqni plotësojani zemrën, sepse jeni mrekulli, lule në dorë.